Unë nuk e dija kemi rënë të ploti këtë që po të thëmë. Sigurisht. Sa që gjallë nuk e sollën mirë me te. Bile e po shtrunë, sepse kur vdikaj, jam mëllën dyrë teatrit, nuk e lanë me i bëtë ceremoninë të. E na e sollën me arkivolin e tanës rrëth. E jo vetëm kaqë, për studion e ti, në vend që të lenin studio muzeje, që do të ishte shkollë për gjithë generatat e aktorve, shpenzun 8 milion lek dhe e bën në vetore. E sot e kësaj dite hala është e mëllun e në vetore, sepse ta 3 gjeni vetëm për në vetore nuk ka nevoj se i ka me bëllek. A kene një rrugë Zyli Hamiloti sepse është gjallë? Jo s'kemi. Duhet vdesi Zyli Hamiloti që t'i vejmë emnin. E pra ne kemi emna ma të qudit shumë të në Shkodrë. Kemi rrugë kundër revolucioni ungares. E s'kemi një rrugë të në Banushi. Pra ne i thamë, me këtë rrasë më vjenë mirë që u kujtunë, sepse e meritonë, sepse është nërë, jo vetëm për Shkodrën, po për gjithë Shqipërinë.